Mirdita, ajo është rritur në një familje të madhe, të thjeshtë, 4 motra dhe një vlla. Prindrit kanë punuar shumë, kanë sakrifikuar shumë që t'i sigurojnë bazën jetësore, ushqimin, veshjen, shkollimin. Ata si shumë familje shqiptare, në atë kohë, nuk e kishin luksin të merrnin dhurata apo të bënin pushime. Sportin e filloi kur ishte ende e vogël dhe ka punuar shumë për t'ia dalë në jetë. Heroina e saj është nëna, e cila ka sakrifikuar shumë që fëmijët e saj të shkollohen dhe i ka brymosur me kulturën e punës dhe të sakrificës. Këto fjalë i kam dëgjuar nga vetë Luiza, në një takim me fëmijë dhe të rinj në qytetin e fëmijëve në Korçë, në nëntor të vitit 2019. Po, Luiza jon, kampionja mbretëresha e pistës së vrapimit, është edhe kampione e mbrojtjes së të drejtave të fëmijëve, të cilëve u thot: kërkojni të drejtat tuaja, por mos harroni dhe detyrat. Luiza ja doli në jetë. Jeta i ka sjellë shumë sfida, por ajo asnjëherë nuk u dorëzua. Sakrificat e saj janë të jashtëzakonshme. Dhe i jashtëzakonshëm është edhe suksesi i saj. E ka mbjell, e ka ushqyer, e ka vaditur çdo ditë të jetës së saj me shumë përkujdesje, me shumë dashuri. Unë sot si ministre e sporteve jam shumë krenare dhe shumë e lumtur për këtë arritje të Luizës. Por nuk jam krenare vetëm për faktin që ajo i solli një medalje të artë Shqipërisë dhe theu një rekord evropian. Unë jam sidomos e lumtur sepse triumfoi modeli i punës dhe i sakrificës. Ne sot jetojmë në një shoqëri, jetojmë në një kohë që ndonjëherë model bëhen ata që nuk përfaqësojnë vlerat vërteta. Ndonjëherë ngjiten lart ata që nuk kanë merita. E pra, këto nuk janë modelet që frymëzojnë. Modeli që frymëzon është Luiza. Luiza është e vërteta, Luiza duhet i frymëzoj të rinj, po jo vetëm të rinj, edhe të vegjlit, edhe ne të rritur, që puna dhe sakrifica shpërblehet. Madje gjatë këtyre ditve ka patur edhe nga ata që në vend që të gëzohen, janë përpjekur ta helmojnë atmosferën me komente nga më të ndryshmet. Çfarë ka bërë shteti për Luiza, na ka shtopi Luiza apo jo? Vërtet që mbështetja e qeverisë nuk mund të ndryshoj gjithçka në jetën e një sportisti. Por ama, unë ju siguroj që sportistët sot nuk janë më jetim si ishin para 10 vitesh. Sot sportistët trajtohen, vlerësohen me më shumë respekt, me më shumë dinjitet. Natyrisht, brenda mundësive, brenda kushteve të një shteti si që është Shqipëria. Sot kemi një kuadër të ri ligjor që është i përafruar 100% me kuadrin ligjor të Bashkimit Evropian. Sot kemi një buxhet të shtuar disa fish më shumë për sportin, veçanërisht për federatat sportive dhe për sportistët elitar. Sot kemi më shumë investime në infrastrukturën sportive, stadiume, parqe olimpike, pista e vrapimit së fundmi. Kemi për herë të parë një bashkëpunim të ngushtë dhe një sinergji midis qeverisë, komitetit olimpik, federatave, Bashkisë Tiranës dhe vetë sportistëve. Luiza sot punon në Ministrinë e Mbrojtjes, ashtu si kurse dhe Brikeni, si kurse dhe ish nën kampionin peshëngritje Ilirian Suli, e shumë të tjerë që sot gëzojnë statusin e sportistit elitar. Janë punuar në Ministrinë e Mbrojtjes, pranë forcave të armatosura, edhe dy sportiste shqiptare nga Kosova, Distria Krasniqi dhe Nora Gjakova, që vitin e kaluar na bën po aq krenar me rezultatet e tyre, me medaljet e arta në lojrat olimpike. Edhe ato janë sot pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë. Gjithashtu dua të falenderoj shumë Ministrinë e Mbrojtjes me projekt ligjin e ri, që tashmë është në proces të konsultimit publik, sipas të cilit do të kemi për herë të parë edhe grada honorifike për sportistët elitar. Dhe këto grada honorifike do të jenë jo vetëm si tituj, por dhe për shpërblimin financiar dhe për pagat. Është një hap shumë domethënës, sepse vlerëson punën dhe talentin e sportistëve si Luiza.
e cila pas këtij ligji do të gëzoj gradën kolonel. Luiza, njësoj si të gjithë sportistët e tjerë elitar, përfiton nga Ministria e Arsimit dhe Sportit shpërblimin për katës për çdo medalje në çdo gardë të saj dhe për çdo rekord që thyen. Mund t'ju jap vetëm një statistik. Në vitin 2021, nga Ministria e Arsimit dhe Sportit, me vendimin e ri të Këshillit Ministrave, janë shpërblyer 14 vetë. Mos harroni jo vetëm sportistët, por dhe trajnerët e tyre, që gjithashtu kanë një kontribut shumë të rëndësishëm në sukses. Ndërsa në vitin 2022, kemi 44 vetë që janë shpërblyer sportist dhe trajnerët e tyre. Një trefishim i numrit të përfituesve brënda një viti. Dhe kjo tregon rezultatet në rritje të sportistëve tanë. Shumë faleminderit, shumë mirënjohje për gjithë ju. Luiza ka mbështetjen e bashkisë, Luiza ka mbështetjen e Ministrisë Arsimit, Luiza ka mbështetjen e gjithëve, por mbi të gjitha, Luiza ka mbështetjen, ka vlerësimin, ka dashurinë e kombit shqiptar, si brenda Shqipërisë, ashtu edhe jashtë saj. Dhe kjo besoj që është vlerësimi më i madh për Luizën. Kjo është arritja më e madhe për Luizën. Jam e bindur që kjo është ëndra e çdo sportisti. Luiza ja doli të ngjitet në maj. Unë e falenderoj shumë Luizën, e falenderoj sepse një shprehje thotë: madhështia duhet ketë patjetër thjeshtësi, mirësi dhe të vërtetë. Nuk ka madhështi nëse nuk janë këto të treja. Dhe Luiza është dhe thjesht, dhe e mirë, dhe e vërtetë. Shumë faleminderit, shumë urime Luizës, shumë urime Shqipërisë.